Muslimane të veçën prezanton. Audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rrahmani rrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Herën e kaluar për shkak të zhurmave, siç ju thash, nuk pata mundësi që të tregoj historinë e djalit të Daudit alayhis salam. Pra, tregova historinë e Daudit alayhis salam, por se pjesë e saj ishte kur Allahu i lartësuar e furnizon me një pasuri thesar për thesare o pasuri më të mëdha që mund të ketë njëri në këtë botë, me një djal. Një djal i cili do jetë dhe i devotshëm mbrapa. Ky djal i vogël quhej ose quheti Daudi alayhis salam, e thash një herë, Sulejman. Sulejmani alayhis salam. Imagjinoni djalin e një mbreti profeti, i cili edukohet me edukimin më të mirë, nga mësuesët më të mirë dhe nga mësuesi më i mirë nga gjithë, që ishte vet babai i tij, vet profeti. Normalisht që Sulejmani alayhis salam do të rritej dhe do të edukohej me edukimin më të mirë të mundshëm, edukimin e një profeti. Dhe normalisht ai do të merrte edukatën më të mirë dhe moralin më të lartë dhe besimin më të pastër që mund të marrë njëri, sepse e morja të qësh nga mosha ti e hershme. Edhe ishte djali apo fëmija më i begat që mund të kishte një person, ishte pikërisht Sulejmani alayhis salam. Në rregull. Vitet kalojnë, Sulejmani alayhis salam rritet dhe pësimi kësërë e ti, jemi misërin e Daudit a.s. Daudit a.s. plaket. Ju kujtojt një fjallë para pak ditë është ishte kërë të regoha se si Daudit 16 vjeqar arritë të munte atë gjaludin gjigant i cili ishte e veshë i gjithë me armatur të hekurt, i cili peshonte me kuintale si armatur, ama i kalli frikën njerëzve. Daudit a.s. ishte vetëm tregojnë historian 16 vjeç dhe arriti që ta mund të atë, kurse tashi unë po ju them dhe u po tregoj se kaluan vitet. Dhe Daudi a.s. tashmë ishte plakur. Sepse vitet kanë efekt, koha ka efekt mbi njeriun. Sa më shumë kohë të kaloj, njeriu aq më shumë plaket. Plakja është rezultat i kohës, është pjesë e kohës, sepse koha është e cila hecën në vitet drejt, po themi, dhe sa më shumë të hecësh në teti, aq më shumë nga çuniri, plakesh, pasi me shkop, pasi me ato që janë me katër këmbë, pasi me karrocë zore, pasi hecën shtrirë. Si hecën shtrirë? Mirë. Tashmë, Daudi a.s. i kishte mbushur, sa thoni ju? 100 vjeç. 100 vjeç ishte Daudi a.s. Por se ka i diçka. Allahu i lartësuar i kishte caktuar që të jetonte vetëm 60 vite. 60 vite jeti kishte caktuar Allahu i lartësuar. Kujt i kujtohet tash kjo pjesa? Ju i mori. Ju dhanë dhurat. Ademi a.s. në fillim të historisë, Suheli s'ka qenë atëherë, përse e qunat që majnë men, kur kena fillu histori, po është qysh në fillimet e fare, para i 150 pjesësh, apo i 150 historish. 160, pa mimi, së është që fillim të Ademit, është në fund. Ademi a.s. pasi që Allah i lartësuar, e krijoi, ja dha formën trupit i cili ishte prej dheu, prej balte, dhe pasi që Allah i lartësuar i fryu në të shpirtin dhe me lajket i ram në sejsh dhe ungrit Ademi a.s. i dha selam me lajkeve, Allah Michel, dhe i tregoj emrat e sendeve, Allah i lartësuar në ato moment qëfar bëri më mbrapa? Nëzori nga shpina Ademit a.s. të gjithë pasarësit e ti, të cilët do të jetojnë dhe do të ekzistojnë deri në ditën e gjykimit. Qëndrojmë pak të, se është moment shumë delikat. Kjo do të thotë se unë dhe ju, atë moment kemi dalë për para, po themi, Ademit a.s. në një shesh të madhë. Dhe të gjithë ne aty kemi qenë prezent. Por se askush nuk e mban mend atë qastë prej nesh. E mban mend në njoni prej ush atë qastë? Ja. Do të japë shpjegimin fund fare.
Kur i pa Ademi alayhis salam i fjalë me miliarda njerëz para vetes tij. Secili me pamjen e vet, me qerën e vet, dikush i bardh, dikush i kuq, dikush i zi, dikush i fort, dikush i dobët, dikush i bukur, dikush i shëmtut, dikush i shkatët, dikush përtat, dikush. Pra, të gjithë llojet e njerëzve që ishin aty sepse ishin gjithë njerëzit. Çdo kush në bazë të besimit që do të kishte gjatë jetës vet, kishte një dritë në ballë, një nur. Dikush që ishte me besim të fort, kishte nurin e dritën e fuqishme. Dikush që kishte besimin e dobët, kishte atë nurin, dritën. Pra, një dritë, si, si e themi ne, ndriçonte në ballin e tij, e kishte dobët. Dikush që ishte besimtar fare, s'kishte dritë hiç. Nga gjithë njerëzit që pa Ademi alayhis salam aty, sepse imagjinoj pa të gjithë pasardhësit e vet. Drita e njërit prej bijve të tij bëri përshtypje. Dhe pyet Allahun lartësuar, thotë: "O Zotim, kush është ky?" I thotë Allahu lartësuar: "Ky është njëri nga bijtë e tuaj, njëri nga bijtë e tu, i cili do të jetë në fundin, pra në gjeneratat e fundit, në fundin e kohës." O i thotë Daudi alayhis salam. Dhe i thot Allah lartësuar, dhe ai quhet Daud. E pyet Ademi alayhis salam, i thot: "Sa vite jetë i ke caktuar, o Zoti im? Sa vite jetë i ke caktuar?" Allah lartësuar i thot: "60 vite jetë." Në rregull. I thot atëherë: "Merri 40 vite jetë nga jeta ime dhe bëja dhurat Daudit." Dhe Allah lartësuar i kishte caktuar Ademit alayhis salam sa 1000 vite jetë. Prandaj dhe Ademi alayhis salam, në qoftë se do të ktheheni, se janë në YouTube ato. Në qoftë se do të ktheheni kur i vjen ëngjëlli i vdekjes. Kur i vjen ëngjëlli i vdekjes, që t'ia marrë shpirtin, u habit pak se kishte ardhur para kohe. Kishte ardhur kur Ademi alayhis salam ishte 960 vjeç. Ama Ademi e dinte se ishte do të jetonte 1000 vite, se Allahu i kishte caktuar 1000 vite. Harroi Ademi alayhis salam se 40 vite e kishte bërë dhurat Daudit alayhis salam. Histori e lezetshme. Po mirë, do thotë ndonjëri për ush, sipas ka dalë kjo nga caktimi i Zotit? Jo, caktimi i Allahut është i gjerë. Pra kaderi i Zotit është i gjerë. Allahu i lartësuar i pacaktu Ademit alayhis salam 1000 vite, që Ademi jetonte 960 vite dhe 40 ja bënte dhurat Daudit alayhis salam. Dhe me të vërtetë, subhanallahu, në ato 40 vite, Daudi alayhis salam, piktorët, o vizatusit, vizatimet e bukura, më dëgjoni. Ndalë, mos vizato më. Shumë mirë. Më dëgjo këtu. Zotja përmendim. Mirë quna. Gjatë 40 viteve, Daudi alayhis salam mund të ketë bërë gjëra shumë të bukura, të cilët ishin të nevojshme dhe Allahu i lartësuar asgjë nuk e cakton vetëm se me një urtësi të madhe në te. Daudi alayhis salam tashmë sa vjeç ishte? 100 vjeç. Tregohet se Daudi alayhis salam ishte një burr shumë xheloz. Sa herë që largohej nga pallati i tij mbretëror, duke se në palati kishin në gjitha të ushimet e gjërat, a e kyqë palatin e ti mbretëror, kur dilte që mos të hynë të askush tek bashkëshortet e ti. Një dit, kur doli për punët e mbretërisë e ti, pa në gratë e Daudit a.s. një burë në mes të sheshit. Pra, si që është palatin mbretëror, që është e sheshi obori kërësorë, mu në mes të oborit, pa një burë, një njeri. Pas ka hyrë njëri këtu, që ka për ta gjithë këtë person, të ashtë vetëm të marri vesh Daudi a.s. I shkoj lajmi Daudit a.s. Se një burë ka hyrë tek palati i ti mbretëror, pra ka hyrë tek gratë e ti. Këthe e Daudi a.s. i nevrikosur, jo i nevrikosur, po super i nevrikosur. Si guzon kusht të hyrë tek shtëpia e ti, pa lejnë e ti dhe i që e ka kysh dherën, që është vetëm gruja ti në shtëpi. Çdo kush ka nevojë mërzista apo jo? Kthehet i nevrikosur dhe i mërzitur, edhe kur hyn brenda, shef një burr në mes të oporrit. I thot: "Kush je ti?"
Okay, mërzit Daudi alayhis salam. Si mendoni se i përgjigjet ky burri? Ja. I thot, un jam ai i cili nuk i friksohem mbretërve. Un jam ai i cili nuk ka pengesi ta pengoj atë. Në ato moment, kush erdhi? Po mirë. Selam aleikum. Hajde uluni këtu këtë cepi. Ose rini aty ku jeni, rini aty ku jeni. Po, së është ngushtu vendi. Qo pak, Ihsan, qo që të ulen në gjithë. Ullu aty afer, Ihsan i shku ullu afer motrës. Jo, jo, u se i di shku ullu këtu këtë cepi. Si për jastikët. Bismillah. Mirë, në vazhdojmë? Kuela më sarova. I tha, unë jam ai i cili nuk friksohet prej mbretërve. Unë jam ai i cili nuk ka derë, apo murë, apo pengesë që ta pengoj atë. Daudi a.s. e kuptoj se kush ishte. Tha, për Zotin, ti qenke me leku i vdekjes. Po pra ishte, po unë një pyta që i tha. Jo, kush ishte, apo jo? Në regull. Atëherë tha, unë e mirëpres vërtet urdhrin e Allahut. Dhe në ato momente, engjëlli i vdekjes ja merë shpirtin Daudit alayhis salam. Ajo ditë ishte ditë e shtunë. Dhe vdekja e Daudit alayhis salam ishte e papritur për gjithë. E merë vesh lajmin dhe djali i ti. Kush ishte djali i ti? Sulejmani alayhis salam. Ky ishte kaderi Allahut, edhe pse ne hidhërohemi kur njerëzit vdesin, ama besimtari e din që largimi nga kjo botë është e përkohshme, sepse ne një ditë sërish do të bashkohemi në xhenetet e përhershme të Allahut subhanahu wa taala. Shkon vetë Sulejmani alayhis salam kujdeset për xhenazën e babait të tij, e lajn trupin e tij, e qefinosin atë dhe vjen dita e varrimit. Në ditën e varrimit ishte ditë e nxehtë, jashtë masë shumë, shumë ditë e nxehtë. Dhe njerëzve, si thonë, po u binte dielli si për kokave. Urdhron Sulejmani alayhi salam që të mblidhen zogjt. Të gjithë llojet e shpendëve që ishin atë zonë aty mblidhen. Zogjt vegjël e zogjt mëdhej. Aty gjeshë dallën dyshen, që është pish gërshëra, papagallin, llafazan, aty gjeshë shqiponin që është mbreti i qejve. Dhe të gjithë llojet e shpendëve që mund kishte aty erdhën dhe filluan duke dhe u bën si një kupolë e madhe mbi kokat e njerëzve që mbi ta mos të binte dielli dhe t'i bënë aty hijet, atyre hijet dhe fresk. Po për shkak të rrahurave, krave të shumta të tyre, filloi ajri të paksohej poshtë. Nuk ishte ajër. U bë si zagushi. Njerëz me zor merrshin frymë sepse ajrin si thonë e largonin shpendët me flatrat e tyre. U ankuan njerëz tek Sulejmani alayhis salam, i thonë: "O Sulejman, shpendët po na bëjnë zagushi." Atëherë Sulejmani alayhis salam i urdhëroi shpendët që të rrahin vetëm njërin krah të tyre. Pra komentuesit thonë ata fillun duke i rraf krah, si thonë nga pak, jo shumë, që mos bëshin erë. Dhe i urdhëroi që shpendët, siç ishin kupol kështu, të bëheshin, Mikel, të vendoseshin vetëm nga ana ku ishte dielli. Pra ishte dielli këtej, shpendët i rinin në këtë lloj forme turmës njerëzve që të bënin hije dhe mos t'ju binte dielli si për kokave tyre. Nga njëra anë bllokonin erën dhe nga ana tjetër e lejonin erën që të vinte dhe të hynte në mesin e tyre dhe të freskonte. Dhe ata tashmë ishin hije, ama edhe një puhizë lehtë kalonte dhe i freskonte ata. Dhe kështu e varrosën Daudin alayhis salam. Izraelitët nuk janë mërzitur për vdekjen as një personi më shumë se që janë mërzitur për vdekjen mas Musajt dhe Harunit, sepse vdekja Musajt dhe Harunit ka qenë trishtimi më i madhë ke Izraelitët, sepse për ata a ishë profeti i më i madhë që ka ekzistuar në i herë. Edhe pas vdekjes o Musajt me Harunit nuk janë mërzitur për as kënd më shumë tjetër Izraelitët sa për vdekjen e Daudit a.s. Në regull, pasi që varroset Daudi a.s. mbret në mbretërin e ti, do të bëhet pikrisht djali i ti, Sulejmani a.s. Dhe Sulejmani do të vi me një mbretëri që nuk e ka pas kush tjetër
pas ti. Një mbretëri shumë të veçantë që as Daudi a.s. nuk e ka pas. Një mbretëri që kur ta dëgjoni do të habiteni, do të mahniteni, do të çuditeni. Për Zotin është nga historitë më të çuditshme historia e Sulejmanit a.s. Dhe inshallah do i marrim si thon me detaje. E mbyllim inshallah historinë e Daudit se mbaroi kapitulli i Daudit a.s. Disa mësime dhe dobi dhe pasaj inshallah futemi tek ato duat e lutjet që jemi duke mësuar të gjithë. Në rregull. Një gjë duhet ta dini që una vdekja nuk ka kursyer askënd. Vdekja i ka marrë të gjithë. Edhe profetët, njerëz më të dashur të Allahut, janë larguar, edhe pse ishin njerëz më të dashur Zotit, por se vdekja është një natyrshmëri që e ka bërë Zoti në këtë botë. Pra kush lind një ditë do vdesi. Çështja është që ne kur të shkojmë për ke Allahu subhanahu wa taala, të shkojmë dhe Zoti është i kënaqur me ne. Dhe ne jemi njerëz që kemi vepruar vepra të mira, që të fitojmë çfarë më mbrapa, xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Në rregull. Çdo gjë do vdesi. I vetmi i cili është i gjallë që nuk vdes kush, kur është Allahu, Zoti i gjithësisë. Kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë, i dërguar ju sallallahu alaihi wasallam, Omer radiallahu anhu nuk e besoi se ka ndruar jetë. Tha nuk ka mundësi që të vdesi i dërguar i Zotit. Edhe tha, kush thot që ka vdek Muhamedi do të ja pres kokën me shpallën time. Asnjëri nuk guxonte të fliste, sepse e dini se sa i ashpër ishte Omer radiallahu anhu. Në ato momente vjen Ebu Bekri radiallahu anhu, hipën në mimberin e profetit që ai kishte marrë deri në atë ditë, kishte mbajtur hutbet e tij dhe thot: "O ju njerëz, o ju njerëz, dijeni kush besonte në Muhamedin, dijeni se Muhamedi ka vdekur. Dhe kush beson në Allahun, leta di se Allah është i gjallë i cili nuk vdes kur." Në ato momente kuptoi Omeri radiallahu anhu se vërtet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte ndruar jetë. Në rregull. Shikoni çfarë vepre të veçantë që bëri kush? Ademi alayhis salam. 40 vite nga jeta e vet i hoqi dhe ja dha Daud alayhis salam. Sa gjëra prindrit tuaj i kanë hequr nga jeta e tyre, nga kënaqësitë e tyre për t'ju adhuruar juve. Sa herë ju kanë blerë juve rroba të bukura dhe vetë kanë marrë rroba të vjetra. Sa herë ju kanë blerë juve ushqime të mira dhe vetë edhe pse kanë pasur qejf të han diçka të mirë, nuk e kanë ngrënë që ta hani ju. Sa gjëra prindrit kanë hequr nga gojët e tyre dhe nga vetët e tyre, vetëm që t'ju japin ato juve. Këto janë prindrit pra. Shikon që sakrificash bëjnë prindrit për fëmijët e tyre, subhanallah. Kur vjen engjëlli i vdekjes, askush nuk e ndalon dhe askush nuk e pengon atë. Sepse vdekja është caktim për Allahu dhe asgjë nuk e pengon caktimin kaderin Allahut, subhanu e ta'ala. Në regull, Daudi a.s. u varros, po t'ave një resi musliman, e lanë trupin e ti, e qefinosën me qefina, e varrosën në varë, si që bënë musliman, sepse të gjithë pejgambert Allahut kanë qënë musliman. Kullu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum.